Meru pak me burrin tim, Arbana shtanget nga kërkesa e Olta Gixharit, jeno të rezimoj? Plot debate të qeshura dhe situata nga më të ndryshme shëshërua mbrëmin e prajmit të djeshëm, ndër situatat më pikante ka qenë ajo e aktores Olta Gixharit, tekse ju bë një surpriz emocionuese ku të regua një video mesazh i të birit. Arbana njoftoi aktoren se djali kishte ardhur nga Spanja dhe ndodhet në Tiranë. Kjo ngjalli shumë kuriozitet tek Olta, e cila pyeti se me djalin ndodhet dhe bashkëshorti i saj apo ky i fundit ndodhej në Spanjë, pyeti të cilës vendosi në sikletë Arbanën. Një falënderim shkon për vjerrën time që kujdeset në mënyrë të palodhur për djalin tim edhe për mamin tim që jam e bindur se është pranë djalit në këtë moment. Ju puth të dyjave dhe nuk e di çfarë do të kisha bërë pa ju. Pyetja tjetër tani, burri im është në Spanjë, a tani po kërkon shumë nga jeta, ka thënë Arbana. E po merru pak ku si kë, të merrem unë. Të mirë është ta kam dhe lejmë, jenë t'i rezimoj, të pyesni moj ku shkon kurri, nuk kam koment fare, ka thënë Arbana Osmani në lidhje me bashkëshortin e Olta Gixharit.